أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل فلندرويم صلوات السلامة بيغمبيرت عليه الصلاة والسلام يدرغويم تندرو أرلز ذا موترا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لس الله عز وجل جتين الشاندا شمير لسوتنا عز وجل شانيبا ذيوتنا نيفال قبيمت تونا. Jemi në hadithin e 16 me radhë, të cilin e transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi afër dy varrezave edhe thot i tha këto fjalë: innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabir. Thot këta dy burrat ose këta dy të vdekur këtu pronar të këtyn e varrezave, thot janë duke u dënuar. Mirë, po ata nuk po dënohen për ndonjë punë shumë të madhe. Thot sa i përket të parit, thot ai nuk kujdesej nga pastrimi që mos të spërkatet prej urinës. Kurse i dyti thot ecte apo vazhdonte të bartte fjalë, të bante nemime, domethënë nemime quhet bartja e fjalëve. Pra i pari thot nuk kujdesej nga pikat e urinës, edhe i dyti bartë të fjalë mes njerëzve për të futë fesad edhe për çamje mes tyre. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mor një po them një deg, kështu të njom, edhe ndau në gjys, ose më mirë më thon e çau për gjys. Dega ka qenë e gjatë dhe e ka çau për gjys, nuk e ka thuj, po e ka çau për gjys. Edhe fagaraza fi kulli qabrin wahida, edhe në secilin prej dy varrezave vendosi nga një ose ngulin një anën te ky vorr, një anën te vorri tjetër. Të pranishmit i than: ja Rasulullah, pse po e bën një gjatë të tillë? Tha alaihi salatu wasalam: la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa. Thot shpresoj te Allahu që Allahu më javletu këtë dënim përderisa janë të njoma këto degë. Këtë hadith pra shënon Bukhariu dhe Muslimi, ndërsa transmeton Abdullah ibn Abbasi, djali i Xhës pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili nifet edhe si dietari i ummetit, mufessiri më i madh për cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bën dua: Allahumma faqihhu fi dini wa allimhu at-ta'wil, wa Allah shtoja të kuptuarit e fesë dhe mësoja komentimin e Kuranit. Edhe nifet si Hibrul Umma ose Bahrul Umma, dhe më thonë djetari ju metit, deti i dijes, e tjere tjere. Ka qenë djali i Xhës pejgamberit alayhi salatu wassalam. I pari nuk përkujdesej nga pikat e urinës, e dini se për çka është qëllimi, pra disa derë se kemi folë dhe kjo do tjetë shpresojmë i fundit për këtë kapitull, kapitullin e përkujdesjes nga gjatë kryrës, para, gjatë dhe pas kryrës e nevojave të caktuara fiziologike. Nuk përkujdese, pra ishte aso i cili nuk i kushton të shumë rëndësi kësaj pike, edhe ndodhte që do më thonë nuk pastrohej, ose pastrohej pjesërisht, ose nuk përkujdese nga pikat të cilat bindin në tokë, e kjo se do mas vrejhet, do më thonë, kur besimtari mundohet që të kry nevojen e vogël të derdh ujë me pakujdesi, kështu po them, ose në vende që nuk janë të përshtatshme për kryerjen e derdhjes së ujit ose kryerjen e nevojës vogël, edhe nuk ruhet nga stërpikat e asaj gjëje. Edhe kështu vjen deri tek ajo që të kthehen disa pika në rrobat e tij. Për këtë sebeb është parimisht është e pëlqyer, është sunet që besimtari, pra për mashkullin jemi duke fol, kërkoj ndjesë për këto tema që po i hapi, të përkujdeset edhe të ruhet nga pikat e urinës, edhe është e pëlqyer që ai të ulet edhe kur kryen nevojën e vogël. Por kjo nuk është normale obligative, lejohet edhe kryerja në këmbë, domethënë me kusht gjithmonë, me kusht që të jetë i sigurt nga spërkatja, domethënë nga të kthyerit e pikave të urinës në rrobat e këtij besimtari. Prandaj cilën dhe formë që arrin qoftë ulur, qoftë në këmbë, le të kry nevojnë, e rëndësishme është që me pas kujdes nga dhe më thonë ndotja e robave, e pastaj vjen deri te falja namazit edhe
ndoshta Audhu Billah nuk pranohet namazi për shkak të papastërtisë që bart në rrobat e veta. Pra është transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të dy format e kryerjes së nevojës së vogël, për meshkuj është fjala, domethënë edhe ulur edhe në këmbë pejgamberi alaihi salatu wasallam. Pra e rëndësishme është i ka kushtuar rëndësi pastrimit edhe mbetet domethënë është pjesa e dytë e hadithit që mbetet për të shpjeguar pjesa se i dyti domethënë i vdekurit në Hadvar ka bart fjalë, ka shti për çamjen mes njerëzve. Zakonisht kur themi ka bart fjalë, domon ka bart fjalë të cilat kanë futur për çamjen mes njerëzve, mes vllaznive, mes kushërinëve, mes besimtarëve, mes xhamatit etj. I ka marr fjalët e këtij, ka çutaj fjalët e atij, ka çutaj treti, ka prutë i pari disa gjëra dhe ka ndodhur që i ka shtu disa të tjera të mira që i kanë përmend ata, i ka mungu etj etj. Rëndësishmë është ka fut fitnë, ka fut përçamje me fjalët e tija në mesin e besimtarëve. Pra, edhe Allahu xhaleshanu ka dënuar në botën tjetër. I pari shifët se i ka bën dëm vetës, i dyti i ka bën dëm të tjerëve. Mirë, po në të dyja rastet, domethënë dënimi pak a shumë është i njëjtë në varr, edhe pse na nuk e dim domethën masën, sasinë e dënimit, por e dim që të dytë kanë qenë duke u dënuar në varr. Edhe pse këto dy vepra nuk janë kufër, por konsiderohen prej mëkateve të mëdha. Domethën sidomos bartja fjalëve është prej mëkateve të mëdhaja, të rrezikshme dhe shkatërruese për njerin. Çka përfitojmë pastaj, më falni, para se ta kryj këto, ishin disa sahabë me pejgamberin alayhi salatu wasalam dhe pyetën kur ai mori e mori një shkop të njom edhe e ndau përgjys edhe e vendosi e ngulin se cilin var nga një pjesë të ti. Edhe thuat dhe më thonë si pas disa mendimeve të djetarve e vendosi dhe më thonë të koka e se cili dhe më thonë jo të kam të asë në mes po të koka e ngulja të shkopin që e kishtë nda. U pyet pse po e bën këtë ja Rasulullah, kjo tregon për kujdesin e sahabëve për çdo veprim pejgamberit alayhi salatu wasalam, që ta pyesin sepse ishte veprimi i Rasulullahit alayhi salatu wasalam i tërë shpallë, i tërë ishte fe, edhe sahabët interesoheshin për edhe për cikrimet më të vogla që të mësonin prej tij. Ai tha, shpresoj që Allahu xhaleshanu t'ja u letoj dënimin këtyre dy të varrosurve përderisa janë të njohur këto shkopa, këta shkopa ose ky shkop. Përfitojmë nga ky hadith dhe më thonë se pejgamberi alayhi salatu wa salam nuk i ka përmend emrat e atyre dy të vdekurve. Pas sahabët nuk i kanë përmend. Ndoshta i kanë ditë kush janë varrosur, sa ata kanë qenë varrosur në Medinë, sikur se ti në lagjën tënde ose në fshatin tënd ose në qytetin tënd, që pak a shumë mundesh me njëf do varreza. Ndoshta nuk i njeh normal kret, po i njeh disa varreza dhe kështu që kanë mujt sahabët me ditë kush është i varrosur në ato vorre, por nuk kanë përmend emra. Për arsye se punë të këqija nuk është mirë njeri kur të flet, njoni ka bërë kështu, filoni ka bërë kështu, mos më përmend me emër, po më thon dikush një herë ka bërë këtë vepër të keqe me qëllim që me rujt emrin, personalitetin, edhe me pas domethën kujdes që edhe mos më ofendu familjarët kur ta ndëgjojnë se emri i babës vet ose i babgjyshit vet, i stërgjyshit vet, po përmendet për keq. E në Islam domethën duhet me pas kujdes edhe obligon Islamin që mos më përmend emra kur është në pyetje ndonjë vepër e keqe, po me cek pa dobi në fund hadithit. E rëndësishme është na me pas dobi me përfitu, nuk është e rëndësishme se ndërpritet ajo. Normal se do të ishte më mirë sa më mënyrë profesionale me shku, po ja që po ndodhin do të thotë këto gjëra. Prej dobive që përfitojmë nga hadithi, do të thotë atyre dy personave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se i pari thotë nuk për kujdesej gjatë kryerjes së urinës, edhe i dyti barte fjalë mes njerëzve dhe bënte përçamje mes tyre. Përfitojmë nga këto dy raste, këto dobi e para. Hadithi na vërteton se në varr apo në jetën e varrezave ekziston azabi ose dënimi, por ekziston edhe shpërblimi, gjë se cilë njeri në bazë të asaj që vepran edhe do të gjaj, do të qoftë duke u shpërblyer, qoftë duke u dënuar, Allah na ruaj prej dënimit. Prej shkaqeve që sjellin dënimin e varrit është edhe mos përkujdesja gjatë kryerjes ose gjatë pastrimit pas kryerjes së nevojave
fiziologjike. E në mënyrë të veçantë është përmendur urinimi për shkak se njerëzit e konsiderojnë shumë të thjesht këtë gjë. Do të thonë diçka është të parëndësishme deri në atë masë sa mendojnë që haqë se s'ka gajle edhe vjen deri të kjo gjendje, pra deri të dënimi, deri të hidhrimi Allahut Azza wa Jall edhe deri tek mëkati. Po ashtu përfitojmë nga hadithi se është e ndaluar të bartësh fjalë nga një njeri deri tek tjetri me qëllim që të fusësh përçarje, armiqësi edhe zili në mes tyre. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra pikë tjetër, ka qenë i mëshirshëm me ummetin e tij deri në atë masë sa edhe mas vdekjes për kujdesej për ta, duke lutur Allahun që t'u lehtësoj dënimin ose t'u largoj fare nëse ata ishin duke u dënuar, e nëse kanë qenë duke u shpërblyer, atëherë t'u shtosh shpërblimin edhe mirësitë. Po ashtu kemi dobi fjalën apo rastin kur sahabët thamë se kishin kujdes që të mos përmendnin emrat e personave të cilët kishin bën mëkate, por e rëndësishme është me e cek mëkatin me përfitu të tjerët nga ai rast, pa e ulë autoritetin edhe respektin e askujt. Edhe na nëse ndodhë që duhet me përmendit keqe të caktuar, të mundohemi që të mos përmendim emra, derin maksimum, të kemi kujdes në këtë pikë. Fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Wama yu'adhibani fi kabir", nuk jam duke u dënuar për diçka të madhe. Ulemat kanë dhënë disa komente. Komenti i parë kanë thënë se sipas atyre dyve nuk ka qenë ndonjë punë e madhe, hajt se s'kam çfarë për kujdesem për pastërtinë gjatë urinimit. Ai tjetri ka thënë hajt se s'jam të bën nëm të madh pse unë po baj fjalë prej filanit tek fisteku. Pra, sipas tyre nuk ka qenë diçka e madhe. Ky është një mendim, edhe ky domosdoshmë është i saktë. Mendimi tjetër thonë se nuk ka qenë diçka e madhe për të rujt prej tyre. Do të thonë e kanë lënë veten, e kanë leju veten me ardhur deri në atë pikë, deri në atë moment që më u dënu te Allahu xhaleshanu për diçka që kanë mujt me e kry edhe më u përkujdes. Do të thonë dytë më unal, i pari më unal me u rujt nga papastërtia e trupit, edhe i dyti më u rujt nga papastërtia ose ndytësia e fjalëve të tij edhe e gjesteve të tij. Gjithashtu kemi një hadith tjetër i cili është plotësues i këtij hadithit, wa ma yu'adhibani fi kabir, thot bel huwa kabir, thot ata nuk po dënohen për diçka të madhe edhe pse ajo është e madhe, ose ata nuk po dënohen sipas tyre për diçka të madhe, kanë bërë diçka që kanë menduar se është e madhe, në fakt ajo ka qenë e madhe te Allahu i lartësuar. Vendosja e këtyre dy shkopinëve të njom, dietarët kanë thonë a është rregull i përgjithshëm që edhe përfitojnë të gjithë të vdekurit nga vendosja e shkopeve apo jo. Disa dietarë kanë thonë se ky hadith është i përgjithshëm, domethënë kret njerëzit nëse kanë shku te një varr edhe e vendosin një shkop të njom, thotë do të përfitojë vdekurit derisa ai shkop të thahet. Edhe sipas tyre domethënë thonë që ky i vdekur përfitan nga shkopi për arsye se shkopi e madhron Allahun xhaleshanuhu, bën tesbih, subhanallahu alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah etj. Edhe kështu që përfitan i vdekurin nga ky tesbih i këtij shkopi. Pra ato thonë ka vënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo shumica dietarëve kanë ardhur në përfundim se ky rast ka qenë i veçantë vetëm për këta dy. Edhe na nuk kemi transmetime tjera as nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, as nga asnjë prej shokëve të tij, as gjeneratave pas domon tabinëve, të cilët kanë vepruar ose kanë këshilluar më u vepru një gjë të tillë. Përveç kemi domethënë një rast që përmendet, megjithatë tjera raste nuk ka. Nuk ka tjera raste se dikush prej dietarëve ka këshillu, do më thonë, me u vepru një gjatë tjilë me vetën e vetë ose me a vepru dikuj të vdekur. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ka vendosë, thonë se e ka di që ata e duke u dënu. E tash na nuk e di ma është duke u dënu filan personin vara për jo, se kjo është çështje e gajbit, çështje e fshet, vetëm Allahu e di. Për atë arsye na s'kem nevojë me shku dhe mi vendosë ta shkopeni aty, sepse ajo që thot druni i njom bën tespe, kjo është e sakt, mirë po asë do më thonë që druni i thot nuk i bën tespe, sepse Allahu Gjeleshanu i bën tespe gjdo gja që ka në ftyrë të tokës,
qoftë ai i gjallë, qoftë i vdekur, qoftë i njom, qoftë i that, etj. Për këtë sebeb, themi është çështje teuqifie, çështje do anë kjo është më saktë çështje që ka të bëjë me një rast të veçantë pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga i cili duhet të kemi kujdes na të mos veprojmë, domethënë të mos lëshohemi në këtë veprim, por të jemi të përmbajtur dhe të largohemi prej tij. Dietart pastaj kanë diskutuar se i vdekur ja përfiton nga veprat e të gjallit të cilat bëhen në emër të atij të vdekur apo jo, edhe në mal kanë diskutuar gjerë e gjatë, ajo që themi neve ka raste që përfiton i vdekurin nga veprat e të gjallit, por edhe ka raste që nuk përfiton. Nga cilat vepra përfiton? Fillimisht nga ato vepra të cilat ka ardhur argumenti fetar, se ka ajet ose hadith që i vdekuri përfiton nga i gjalli, si që është duaja, sadaka, etjerë, bedele me shku në haqj në vend të vdekurit, etjerë. Edhe, dhe më thonë, këto vepra themi se përfiton, edhe ka vepra të cilat nuk ka argument se i vdekuri përfiton prej tyre, prandaj do të largohemi prej tyre të mos i bëjmë në emër të vdekurit. Kjo është një pikë, edhe pikë tjetër, në ato vepra që ka ardhë argument për me i punu në emër të vdekurit, duhet më bëmë me një jetë për të vdekurin, për shembull jo me shku në haxh, edhe me pas një jetën për veti, me kry me thonë hajtë se i vdekin me përfiton, jo me pas një jetë për të vdekurin me bon haxhillëkun. Pra këta janë disa kushte, për këtë arsye as nuk themi është e ndaluar me punu në emër të vdekurit për shpirtin e të vdekurit diçka, as nuk themi është kështu e lejuar në mënyrë të përgjithshme. Por ato ku ka argument, themi se lejohen, ato që s'ka argument ndalohen. Megjithatë, e vladi për prindin e vetë, e vladi për prindin e vetë, për të afërmin e vetë, për gjyshin e vetë, për akraban e vetë, ka një derë, po thamë kështu, ma të madhe qelë, se sa të tjere që kanë. Sepse, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka përmendë se një prej atyre që jau sheh hajri njeri mas vdekjes, janë edhe pasarësit e tu, të cilët bëjnë vepra dhe lutën për shpirt, kështu po thamë, ose në emër të vdekurit. Këto janë të ndërruar vëllezër disa këshilla dhe disa dobi që ndërlidhen me hadithin e fundit të kapitullit të pastërtisë, të kapitullit të kryerjes së nevojës, pra të kemi kujdes nga se një prej shkaqeve që dënohen njerëzit në xhehenam, më falni, që dënohen njerëzit në varr para se të shkojnë në ditën e gjykimit, para se të shkojnë për xhenet ose për xhehenam, është edhe mos kujdesi gjatë kryerjes së nevojës vokal, edhe stërpikja e rrobave me urinë. Megjithatë, këto vepra nuk janë kufër, edhe mundet më udhënu edhe besimtari për këto vepra në varr, mundet më udhënu Zoti në ajt edhe në botën tjetër, por gjithsesi nuk janë për atyre vepra të cilat e mbajnë njerin ose e lënë njerin në xhehenam deri në pafundësi. Me lejnë Allahut ose Zoti fal ditë kiametit ose kryen ai borxhin në varr, domethënë fshinat mëkat, ose mund dënohet edhe një kohë caktuar sa doj Allahu në xhehenam, pastaj të nxirret prej sa po flas për çështjen e urinës, nga sa është çështje personale, ndërsa të çështja e gibetit e bartjes së fjalëve për çështjes së njerëzve, kjo është shumë më rrezikshme sepse është hak i palës tjetër, prandaj truhemi nga haku apo e drejta të tjerëve dhe të mos u hym në hak. Allah na bëft të devotshëm, na falë mëkatet, e inshallah taala do të fillojmë pastaj me derset tjera që kanë të bëjnë me kapitullin e pastrimit të gojës apo të misfakut e që në të normal ndërlidhen edhe hyn edhe përveç misfaku, pastrimi gojës me misfak edhe me pastat e tjera dhe furqat të cilat sot dhe neve i kemi në dispozicion. Allahu i ruajt u shpërbleft. Pas gjatër dhe më thonë ma tepër, ajo pjesa që e mbajtë ma herët edhe kja janë të lidhura njëra me tjetën, po përshka këtë ndërprerës e rjetit ju detyruam me i bat dy pjesë. Allahu ju shpërbleft dhe ju nderoft. Ju përshëndes me selamu alaikum wa rahmetullah, paqja dhe mëshira Allahut qoftë gjithmonë mbi ju. Faj nuk është jashtë kujt përveç e joni që nuk përkujdesemi sa duhet, domethënë në përzgjedhjen atyre që u apagun internetin edhe nuk janë të domethënë përkujdesshëm sa duhet me klientët. Sidoqoftë jetë, nuk deshta me elon për nesër me vazhdu të në thot atën që nga kam betë nga kjo hadith, për asfri se nga mbetën disa dobi në fund hadithit, e rëndësish më është nga me pas dobi me përfitu
Nuk është e rëndësishme se e ndërpritët ajo, normal se do t'ishte ma mirë sa ma mënyrë profesionale me shku, po ja që po ndodhin do në thotë të gjera. Prej dobive që përfitojmë nga hadithi do në thotë i atyre dy personave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se i pari thotë nuk përkujdesej gjatë kryerjes së urinës, edhe i dyti barte fjalë mes njerëzve dhe bënte përçamje mes tyre. Përfitojmë nga këto dy raste, këto dobi e para. Hadithi na vërteton se në varr apo në jetën e varrezave ekziston azabi ose dënimi, por ekziston edhe shpërblimi, gjë se cilën njeri në bazë të asaj që vepran edhe do të gjaj, do të qof duke u shpërblyer, qof duke u dënuar, Allah na ruaj prej dënimit. Prej shkaqeve që sjellin dënimin e varrit është edhe mos përkujdesja gjatë kryerjes ose gjatë pastrimit pas kryerjes së nevojave fiziologjike. E në mënyrë të veçantë është përmendur urinimi për shkak se njerëzit e konsiderojnë shumë të thjesht këtë gjë. Do të thonë diçka është të parëndësishme deri në atë masa mendojnë që haq se s'ka gajle, edhe vjen deri te kjo gjendje, pra deri te dënimi, deri te hidhrimi i Allahut azza wa xal, edhe deri tek mëkati. Po ashtu përfitojmë nga hadithi se është ndaluar të bartësh fjalë mes nga një njeri deri tek tjetri me qëllim që të fusësh përçarje, armiqësi edhe zili në mes tyre. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, pra pikë tjetër, ka qenë i mëshirshëm me ummetin e tij deri në atë masa edhe mas vdekjes për kujdesej për ta duke lut Allahun që t'u lehtësoj dënimin ose t'u largoj fare nëse ata ishin duke u dënuar, e nëse kanë qenë duke u shpërblyer, atëherë t'u shtoj shpërblimin edhe mirësitë. Po ashtu kemi dobi fjalën apo rastin kur sahabët thamë se kishin kujdes që të mos përmendnin emrat e personave të cilët kishin bën mëkate, por e rëndësishme është me e cek mëkatin me përfitu të tjerët nga ai rast, pa e ul autoritetin edhe respektin e askujt. Edhe na nëse ndodhë që du të me përmendni të keqe, të caktuar, të mundohemi që të mos përmendim emra, derin maksimum, të kemi kujdes në këtë pikë. Fjala e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Wa ma yu'adhibani fi kabir", nuk janë duke u dënuar për diçka të madhe. Ulemat kanë dhënë disa komente. Komenti i parë kanë thënë se sipas atyre dyve nuk ka qenë ndonjë punë e madhe, hajt se s'kam çfarë për kujdesem për pastërtin gjatë urinimit. Ai tjetri ka thonë, hajtë se s'jam të bo nëmë të madhë pëse unë po baj fjalë prej filanit tek fisteku. Pra, si pas tyre nuk ka qenë diçka e madhe. Kjo është një mendim, edhe kjo ndoman është i sakt. Mendimi tjetër, thonë se nuk ka qenë diçka e madhe për të rujt prej tyre. Në më thonë, e kanë lonë vetën, e kanë leju vetën me arë deri në atë pikë, deri në atë moment, që më u dënu të Allahu Gjeleshanu për diçka që kanë mujtë me e kry edhe më u përkujdes. Do më dhamë dytë më unal, i pari më unal me urujt nga papastërtia e trupit, edhe i dyti më urujt nga papastërtia ose ndytësia e fjalëve të tij edhe e gjesteve të tij. Gjithashtu kemi një hadith tjetër i cili është plotësues i këtij hadithit, wa ma yu'adhibani fi kabir, thotë bel huwa kabir. Thot, ata nuk po dënohen për diçka të madhe, edhe pse ajo është e madhe. Ose ata nuk po dënohen sipas tyre për diçka të madhe, kanë bërë diçka që kanë menduar se është e madhe, në fakt ajo ka qenë e madhe te Allahu i lartësuar. Vendosja e këtyre dy shkopinëve të njom, dietarët kanë thonë, a është rregull i përgjithshëm që edhe përfitojnë të gjithë të vdekurit nga vendosja e shkopeve apo jo? Disa dietarë kanë thonë se ky hadith është i përgjithshëm, do të thonë këto njerëzit nëse kanë shkuar te një varr edhe e vendosin një shkop të njom, thotë do të përfitojë vdekurit derisa ai shkop të thahet. Edhe sipas tyre, do të thonë që ky i vdekur përfiton nga shkopi për arsye se shkopi e madhron Allahun xhaleshanuhu ban tesbih. Subhanallahu, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, etj etj. Edhe kështu që përfitan i vdekurin nga ky tespi i këtij shkopi. Pra ato thonë ka vënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, shumica dietarëve kanë ardhur në përfundim se ky rast ka qenë i veçantë vetëm për këta dy. Edhe na nuk kemi transmetime tjera as nga pejgamberi alayhi salatu wasalam,
as nga asnia prej shokëve të tij, as gjeneratave pas dhe mon tabinve, të cilët e kanë vepru ose kanë këshillu me u vepru një gjë t'il. Përveç kemi dhe më thonë një rast që përmendët, me gjitha ta, tjera raste nuk ka. Nuk ka tjera raste se dikush prej djetarve ka këshillu dhe më thonë me u vepru një gjë t'il me vetën e vetë ose ai me a vepru dikuj të vdekur. E pejgamberi alayhi salatu vesselam ka vendosë, thonë se e ka ditë që ata janë duke u dënu, e tash na nuk e di ma është duke u dënu filan personin varra apo jo, se kjo është çështje e gajbit, çështje e fshehtë, vetëm Allahu e di. Për atë arsye na s'kemë nevojë me shkuar dhe mi vendos tash shkopin aty, sepse ajo që thotë druni i njom bën të spi, kjo është e sakt, mirë po është do më thonë që druni i thatë nuk i bën të spi, sepse Allahu Gjeleshanu i bën të spi gjdo gja që ka në ftyrë të tokës, qoftë ai i gjallë, qoftë i vdekur, qoftë i njom, qoftë i thatë, etjer. Për këtë sebeb, themi është çështje teukifie, çështje, do anë kjo është ma sakt, çështje që ka të bëj me një rast të veçantë pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga i cili duhet të kemi kujdes na të mos veprojmë, do të thonë të mos lëshohemi në këtë veprim, por të jemi të përmbajtur dhe të largohemi prej tij. Dietart pastaj kanë diskutuar se i vdekurja përfiton nga veprat e të gjallit të cilat bahën në emër të atit të vdekurja apo jo, edhe në mal kanë diskutu gjerë e gjatë, ajo që themi neve ka raste që përfiton i vdekurin nga veprat e të gjallit, por edhe ka raste që nuk përfiton. Nga cilat vepra përfiton, fillimisht nga ato vepra të cilat ka ardhë argumenti fetar, se ka ajet ose hadith që i vdekuri përfitan nga i gjalli, si që është duaja, sadaka, etjer, bedele me shku në haqë në vend të vdekurit, etjer. Edhe, dhe më thonë, këto vepra themi se përfitan, edhe ka vepra të cilat nuk ka argument se i vdekuri përfitan për tyre, prandaj do të largohemi për tyre të mos i bëjmë në emër të vdekurit. Kjo është një pikë, edhe pikë tjetër, në ato vepra që ka ardhë argument për me i punu në emër të vdekurit, duhet më bëm me një jet për të vdekurin, për shembull jo me shku në haxh edhe me pas një jetën për veti, me kry me thonë hajtë se i vdekim i përfiton, jo me pas një jetë për të vdekurin me bon haxhillëkun. Pra këta janë disa kushte, për këtë arsye as nuk themi është ndaluar me punu në emër të vdekurit për shpirtin të vdekurit diçka, as nuk themi është kështu e lejuar në mënyrë të përgjithshme, por ato ku ka argument themi se lejohen, ato që s'ka argument ndalohen. Megjithatë e vladi për prindin e vetë, e vladi për prindin e vetë, për të afërm në vetë, për gjyshin e vetë, për akraban e vetë, ka një derë, për thamë kështu, ma të madhe qelë, se sa të tjere që kanë. Sepse, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka përmendë se një prej atyre që jau sheh hajri njeri u mas vdekjes, janë edhe pasarësit e tu, të cilët bëjnë vepra dhe lutën për shpirt, kështu për thamë, ose në emër të vdekurit. Këto janë të ndëruar vëllezër disa këshilla dhe disa dobi që ndërlidhen me hadithin e fundit të kapitullit të pastërtisë, të kapitullit të kryerjes së nevojës, pra të kemi kujdes, nga se një prej shkaqeve që dënohen njerëzit në xhehenam, më falni, që dënohen njerëzit në varr para se të shkojnë në ditën e gjykimit, para se të shkojnë për xhenat ose për xhehenam, është edhe mos kujdesi gjatë kryerjes së nevojës vogël, edhe stërpikja e rrobave me urinë. Me gjitha, këto vepra nuk janë kufër, edhe mundet më udënu edhe besimtari për këto vepra në varë, mundet më udënu zotën e ujtë edhe në botën tjetër, por gjithsesi nuk janë për atyre vepra të cilat e mbaj njerën ose e lën njerën në gjehnem deri në pafundësi, me lejnë Allahut ose zotë e falëndit kiametit, ose kryna i borgjin në varë, do më thonë e fshinat mëkat, ose mund dënohet edhe një kohë caktuar sa doj Allahu në xhehenam, pastaj të nxirret prej sa po flas për çështjen e urinës, nga sa është çështje personale, ndërsa të çështja e gibetit e bartjes së fjalëve për çështjes së njerëzve, kjo është shumë më rrezikshme sepse është hak i palës tjetër, prandaj truhemi nga haku apo e drejta të tjerëve dhe të mos u hym në hak. Allah na bëft të devotshëm, na fal mëkatet, inshallah taala do të fillojmë pastaj me derset tjera që kanë të bëjnë me kapitullin e
pastrimit të gojës apo të misfakut e qënto normal ndërlidhen edhe hyn edhe përveç misfaku, pastrimi gojës me misfak edhe me pastat e tjera dhe furqat të cilat sot dhe neve i kemi në dispozicion, Allahu i ruajë të shpërbleft. Pas gjatër dhe më thonë ma tepër, ajo pjesa që e mbajtë ma herët edhe kja janë të lidhura njëra me tjetën, po përshka këtë ndërprerës e rjetit, ju detyruam me i bat dy pjesë. Allahu ju shpërbleft edhe ju nderoft, ju përshëndes me selamu alaikum wa rahmetullah, paqja dhe mëshira Allahut, qoftë gjithmonë mbi ju.